Forca e një njeriu të sëmur. Ai ishte një djalë i ri, vetëm 28 vjeç. Jeta i ndryshoi brenda një nate, kur mjekët i dhanë një lajm që e tronditi jashtëzakonisht shumë. I thanë: "Ti ke një sëmundje të rëndë dhe nuk e dim sa kohë do të jetosh." Për disa ditë, ai u mbyll në vetvete. Qante, pyeste: "Pse pikërisht ai? Pse pikërisht tani?" Kur kishte ëndra, plane dhe një jetë përpara. Shumë njerëz do të ishin dorëzuar, por ai nuk e bëri. Një ditë, teksa qëndronte vetëm në dhomë, hapi Kuranin që i qëndronte mbi raft. Syri i rambi një ajet, dhe ajo ishte: "Mos u dëshpëroni dhe mos u ligështoni, sepse ju do të jeni fitimtar nëse jeni besimtar." Ali Imran 139. Aty zemra e tij u zbut disi, e kuptoi se forca nuk vjen nga trupi, por nga shpirti. Vendosi të mos e kalonte me ditët duke u ankur, më ditë duke u ankur, por duke falendëruar. Çdo mëngjes ai fillonte ditën me fjalët: "Faleminderit Allah që jam gjallë. Faleminderit që ende nuk mund të falem. Faleminderit që Zoti më dha edhe një ditë tjetër." Edhe pse dhimbja e shoqëronte, ai filloi të ndihmonte të tjerët në spital. Jepte buzëqeshje, fjalë të mira dhe lutje për pacientët e tjerë. Shumë shpejt, të gjithë e quanin djali me zemër të fortë, zemër luani. Mrekullisht, gjendja e tij nuk u përkeqësua shpejt. Përkundrazi, shpirti u bë më i fortë se kurrë. Ai e kuptoi se sëmundja ishte një provë. Jo një fund, një thirrje nga Zoti që ta kthej jetën drejt tij. Pas shumë muajsh të gjata, normal me dhimbje, kur mjekët prap i thanë se shpresat janë të pakta, ai u përgjigj me buzëqeshje: "Shpresa ime nuk është tek ju dhe në dorën tuaj, por tek Allah, ai që më krijoi, ai që më ka dhënë jetën, frymën. Nëse ai dëshiron, një jetë e re më pret. Nëse jo, tek ai do të kthehem." Dhe kështu, ai nuk u dorëzua kurrë. Jetoi çdo ditë si dhuratë, duke e mbushur me besim, lutje dhe mirënjohje, duke u falur dhe falendëruar Allahun për gjithë mirësitë që ja kishte dhënë, që i kishte fal jeta. Historia e tij mbeti të shmim, se sëmundja mund të dobësojë trupin, por kur shpirti që i mbështetet Allahut. Kjo sëmundja ose dhimbja që kishte djalushi ishte sprovë që ai u rikthye në jetë, që ai u udhëzua në Islam, që ai praktikoi Islam, që ai i përulej Allahut në adhurim, e falendron Zotin natë e ditë. Faleminderit Allah çdo ditë, çdo natë, çdo mëngjes, çdo mbrëmje. Edhe pse vitet kalonin,
shumë loja ti nuk e lëshonte. Kishte ditë kur dhimbja I rëndonte aq shumë sa që mezi merrte frymë. Por edhe në ato qaste ai nuk thoshte kurrë pse unë, por përsëriste Allahu mos provoj se më do, sepse ai provon ata që do. Në spital, mjekët shpesh çuditeshin si ka mundësi që ky djalë, edhe pse vuan kaq shumë, gjithmonë buzëqesh. Ai ju përgjigjej me qetësi, sepse unë e di që çdo dhimbje imja është lyerje mëkatësh dhe ngritje gradash tek Allahu. Ai shkruante një ditar në çdo faqe shënonte falindrime, jo ankesa si më parë. Një ditë shkroi: Zoti më mori shëndetin, por më dha afërsi me të. Zoti më kufizoi trupin, por më hapi zemrën. Kjo është më shumë se shërim. Dhe kështu, nga një sëmur që pritej të dorëzohej, ai u bë frymëzim për të tjerët. Njerëzit që I vizitonin dilnin prej tij më të fortë, më të lidhur me besimin, më të mirënjohur për jetën dhe prej Zotit. Në fund, edhe pse mjekët s'kishin shpresë, ai jetoi më gjatë se sa mendonin të gjithë. Jo sepse ilaçet e mbajtën, por sepse shpresa tek Allahu I dha jetë shpirtit të tij. Ai e mbylli rrëfimin e jetës me këto fjalë: Nuk kam humbur asgjë, por sëmundja më mësoi ta dua Zotin më shumë. Ta dua ta adhuroj, ta falenderoj natë e ditë. Nëse jetoj, është dhuratë. E nëse vdes, është takim me të. Me takim me lartë madhërorin, me takim me krijuesin tonë, me takim me Allahun të madh dhe të plot fuqishmin, sunduesin. Besoj se I pëlqeu dhe më ndihni.